kërkoj punë të. Punë të të kualifikua, po ashtu edhe të pa kualifikua. Mirë të shëf, sonjeri në ka ardhë shëf, veç me po, ku? Ku sonjeri orë? Qoja në orë? 5 vete në orë, shëf! Qa gjep? Ku marrë me apliku? Pshele ka bot? Kërkoj ndjes, për kravote nuk e jeki prej kohës kur kam konkuruar për asambli komunale. Mështë kam votu ty? Nuk besoj se vesh një bote kom pasa, ato e kom qitë vetit. E u je për qa shtenda? Kam në rëzën shtenda, pa bora rëzën shtenda dy dhe mua! Shumë je ki, pa bërë jesh kokej fut. Pa bro! Pat për në vëta. Unë jam Leila dhe jam marrë për sekretare. Më falë, unë jam sekretare ish këto. Shtes! O, të mi lajt ma në herë! Arbajt! Dzegut, arbajt! Arbajt! Arbajt!